Jemi thirrur në një mision të ri, në një mision të madh, në misionin e shpëtimit të pluralizmit politik, të demokracisë dhe partisë demokratike. Në mëngjes shohun titujt e gazetave. Rama Basha në Ljubljan, Berisha në Gjirokastër. U ndjeva një herë i lehtësuar. Ata shkojnë si pengu me pekmarzin, unë ndishin njëri i lirë të kju. Lulzim Basha në 8 vite e udhoqi partinë demokratike nga disfata në disfat, nga dështimi në dështim, kur nuk që në gjenje kur të kurorzoj me sukses një nismë përveç ligjit dekriminalizimit, kur mori vendimet ma absurde që mund të ketë marrë kush në histori. Në vend se të merre me mbrojt e votë suaj, me mbrojtjen e mundit tuaj të djersuaj, u kthye dhe po merret në mënyrë të paimagjinueshme me karrigën e tij. Harroi të gjitha. Dhe ne vim sot këtu jo vetëm si një opozit e vjedhur dhe e plaçkitur nga Edi Rama, po vim sot këtu si një opozit e tradhtuar nga Lulzim Basha, sepse ai nuk flet më as për masakër, as për votë, as për asgjë. Po pse kjo? Sepse ai ka Tmerr nga Vota. Në historinë e Shqipërisë do mbahet mend si njeriu me votofobin, me frikën nga Vota më të lartë se kushdo tjetër. Po që në këtë moment s'ket bësh asgjë me ne. Ne jemi njerëzit e votës lirë. ADN-ja jon politike është vota e lirë. Ne kemi patur problematikat tona, gabimet, sherrët, gjërat, po një gjës kemi patur kur. Kur nuk ka një njëri të zgjedhur në forumet e partiz demokratike që, ose të mos zgjedhur që të këtë thënë se s'mu numëro vota. Votat i numëronim para kamerave. Dhe tani pas 30 vitesh, ky peng na thot se s'kemi punë me votën, sepse themun, thot. Dhe partia demokratike si pas ti, nuk ka forume, nuk ka antarësi, nuk ka statut, nuk ka votë. Ky mendon apo urdhrohet të ekzekutojnë pluralizmin, por kjo kur nuk do të ndodhë. Mora vendosa unë, thot. Mor zotri ti, mund të mendosh dhe mund të propozosh çfarë do që ti dëshiron. Çfarë do. Por vendimi dhe mendimi yt është zero në qofë se nuk kalon në votën e forumeve të partisë, në votën e antarësisë partisë. Çfarë është kjo foltore? Pse ne mblidhemi? Pse kjo foltore ka ngjallë kaq shumë shpresa? Sepse ne s'po bëjmë asgjë tjetër, vetëm të rikthejmë partisë demokratike sovranitetin dhe demokracinë e saj pa të cilën ajo është e destinuar të vdesë. Sovraniteti është e drejta jone për të vendosur me votën tonë, dhe jo si që na urdhrojnë të tjerë, apo si që na thot ish kryetari, se mendova unë, mendove ti në votje vetëm një, je një dhe vetëm një, të gjithë ne jemi një në vota. Pra da hajde të aprovojmë votën. Zvaranik politik. Partia nuk shef kur pushtetin me sy. Ne duhet të shojmë, sepse duhet të fitojmë, ne nuk kemi të denur të rrim në pozit. Ne kemi të gjitha potencialet të kthehemi në pushtet, të vazhdojmë misionin tonë, të shtrojmë Shqipërinë në vend të zhvilluar. Por kjo kërkon përsëri bashkimin e të gjitha kontributeve. Peng kryetarin e ka marrë në patronazh tani qeveria me propagandën e saj. Ka të tjerë që përpiqen të mbushin mendjen shqiptarve se nuk ka rëndësi procedura, nuk ka rëndësi vota. Këta janë mercenar, ja u them unë ju. Në këtë pikë ne ndahemi me çdo njeri. Ata për cilët procedura s'ka rëndësi, forumet nuk ka rëndësi, vota nuk ka rëndësi, ata janë mercenarë që s'duan pluralizm. Ata nuk kanë ABC-në pluralizmit, por vetë xhepit të tyre.